Ju përshëndes nga Top Talk. Drejtësia shqiptare vazhdon të jetë në qendër të vëmendjes, jo më larg se sa ditën e sotme, Departamenti Amerikan i Shtetit në një raport që në fakt lidhet me terrorizmin dhe ekstremizmin, përmendte sistemin gjyqësor shqiptar si një sistem ende të dobët. Por pavarësisht kësaj, duket se gjërat kanë filluar të lëvizin dhe këtë e shohim thuajse në përditshmëri me proceset e forta gjyqësore që kanë nisur të zhvillohen, me hetimet po ashtu të forta për çështje shumë të debatuara që kanë nisur të zhvillohen. Jo më larg se pak minuta më parë, ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqja u paraqit pranë SPAK. Anila Hoxha është në lidhje drejt për drejt. Anila, të përshëndes. Përshëndetje Juli. Ta nisim me Beqjen, së pari dhe kemi shumë çka tjetër për të diskutuar. Ilir Beqja si ish ministër shëndetësie dyshohet për shpërdorim detyre në bashkëpunim dhe ai e ka si detyrë të vendosur nga gjyqtari paraprak Erjon Bani që të paraqitet çdo ditë të premte në orën 15:30 minuta. Ky urdhër i gjyqtarit paraprak është në një farë mënyre mas sigurimi personal, pra e detyrueshme për ish funksionarin që mos t'i shmanget urdhrit të gjykatës dhe të paraqitet para një agjenti të byrosë kombëtare të hetimit. Një mas e cila aplikohet shpesh edhe për qytetarë të tjerë, ndërsa për ish ministrin e shëndetësisë ka gjithashtu urdhrin që mos të largohet nga Shqipëria, të mos e përdorë pasaportën e po ashtu të mos e lërë territorin shqiptar par një urdhër të gjykatës. Pra është një mas ndaluese, sikur se thash. Ndryshe nga herën e parë kur u paraqit të premten e kaluar, pra në të njëjtin urdhër, dhe ishte i shoqëruar nga dy avokat mbrojtës, kësaj radhe Juli ish ministri i shëndetësisë erdhi krejt i vetëm. Pritet që ai të qëndroj pak minuta, vetëm sa të verifikohet, pra dhe të oficeria policisë gjyqësore të SPAK dhe BKH-s të konfirmoj se ish funksionari nuk mungoj dhe ju bind gjykatës së posaçme antikorupcion. Por ajo që duhet thënë në dosjen e sterilizimit Juli është fakti se pikërisht gjyqtari i posaçëm antikorupcion Erjon Bani ka hapur një precedent për derisa gjatë shpalljes së masës sigurimit personal për këtë dosje. Sugjeroi dhe orientoi dy prokurorët e posaçëm që po hetonin dosjen e sterilizimit që të mos mjaftoheshin vetëm me masat e sigurimit që ishin shpallur dhe ishin miratuar nga gjykata, por gjithashtu duhet të shtrinin veprimtarinë dhe marrjen e përgjegjësisë edhe në adresë të dy ish funksionarëve të lartë, për të cilit u zbatua deri më tani masa sigurimit, më pas u dorëzua gjykatës vetëm për ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beqja. Gjyqtari parapra konsideroi gjatë asaj kohe se duheshin të merreshin në përgjegjësi dhe të ushtrojë procedim penal edhe ndaj disa zyrtarëve të KPP-s, tek të cilët si në punës dhe përgjegjës ishte depozituar një ankesë e një subjekti privat i cili ngrinte pikpyetje mbi shpalljen fitues të Sani Servis, por kjo ankesë nuk ishte marrë parasysh dhe ishte lënë në fuqi pikërisht Sani Servis si shoqëria e cila më pas aplikoi procesin e sterilizimit dhe të koncesionarit në vend. Unë kujtoj këtu se nga ana tjetër, gjyqtari Erjon Bani, si që thash mësi për Juli, ka hapur precedentin edhe për faktin se mbasi dy prokurorët e posaçëm të SPAK ju bindën sugjerimeve të ti, shkuan sërish në gjykatën e posaçme me kërkesën për masën detyrim paraqitje për Ilir Beqjan, si ish ministër shëndetësie, por ndërko, sërish gjyqtari paraprak, gjatë zbardjes së masës sigurimit personal, që ju vendosë në dispozicion gjatë javës kaluar Top Channel, thot gjithashtu ky gjyqtar vlerëson dhe thekson se ka rrethana dhe gjithashtu për shkak të provave të depozituara dhe të dyshimeve të gjyqtarit paraprak, do duhet të ishte aplikuar një mas më e ashpër e sigurimit personal, sikurse u mund ta shikoni Ilir Beqja, pra ka qëndruar gjithsej as 10 minuta përpara oficere, sikurse thash, ai tani më sapo ka dalë mbasi është paraqitur pranë oficerëve të policisë gjyqësore. Unë kujtoj këtu ndërkohë se herën e parë Ilir Beqja nuk pranoi të fliste dhe të mos jepte asnjë deklarim për mediat, përkundër ai deri në këtë moment e ka dhënë vetëm një deklaratë të hënën e parë kur u paraqit para gjyqtarit dhe
dhe këmkulli papajsinë e tij dhe tha se ishte gati që të ndeshej me gjykatën dhe ta kundërshtonte atë, por siç po thosha Juli, gjyqtari gjatë shpalljes së masës sigurimi personal detyrim me paraqitje, vlerësoi dhe tha se kishte edhe dyshime dhe të dhëna se duhej kërkuar një masë më e ashpër nga ajo e detyrimit me paraqitje ndaj ish-ministrit të Shëndetësisë Ilir Beqa, por gjyqtari thot më tej se nuk mund të jepte një masë më të ashpër sa kohë prokurorët kësaj dosje këshin kërkuar detyrim paraqitje. E po ashtu më tej, gjyqtari vlerëson në vendimin e zbardhur se përpos dyshimeve të shpërdorim të detyres, ka dyshime se ish ministri i shëndetësisë duhej marrë në përgjegjësi penale edhe për një akuzë tjetër dhe për një vepër tjetër penale, sikurse është ajo e falsifikimit të dokumentave. Mirë, Anila, ndërkohë që përshëndesim edhe Ermal Hamatajn, avokat që na është bashkuar në Top Talk. Hamataj, përshëndetje. Në fakt, kolegja Hoxha ngriti atë që është pretenduar për një masë më të ashpër sigurie në rastin e Zotit Beqa. Ka një debat mes juristëve për shumë masat sigurie të dhëna deri më tani. Pra, në momentin kur është bërë masa arrest, siç ka qenë, siç u kërkua në rastin e Arben Ahmetajt, pavarësisht se ai u largua, apo siç ndodhi në rastin e Jamar Bërmaltezit, është pretenduar se kjo është një masë e tepruar, sepse këta nuk janë njerëz që mund të dëmtojnë provat apo mund të largohen, dhe hetimi mund të vazhdojë në gjendje të lirë ose me masë paraqitje. Ka një standard në dhënien e masave të sigurisë, pra si qëndrojmë ne, krahasuar me drejtsinë e vendeve tjera? Shiko, e para njërë mos ta kufizojmë pjesën e drejtsisë vetëm te gjykata e posaçme. Në rast se doni të dini se çfarë standardi ndiqet kryesisht nga drejtësia jon, duhet marrim një mesatare të gjitha gjykatave të tjera në rastin e veprave penale, që në pjesën dërmuese të tyre, Juli, janë ende dhe sot të arresti me burg. Në mas 80% të masave është arresti me burg. Në shumicën prej këtyre 80% të rasteve, arresti me burg aplikohet për të njëjtat arsye pse nuk duhet të aplikohet. Është krijuar një standard që të gjithë duhet të shkojnë në burg, pavarësisht a i prishin provat apo nuk i prishin, pavarësisht a ja vërtetojnë gjykatës se ti s'ke asnjë mundësi për të prishur provat, pavarësisht se ti i vërtetojnë gjykatës se ti nuk ke asnjë qëllim të shmangësh gjykimit, e sërish ngelemi të arrestim e burg. Kështu që edhe gjykata e posaçme nuk bën përjashtim nga e gjitha. Pra ne jemi një sistem që masën e sigurimit të arrestit në burg e kemi bërë të zakonshme. Që në fakt si duhet jetë, Hamataj? Më shqetëson, masa e sigurimit duhet jetë gjithmonë në raport me rrezikshmërinë e autorit, me mundësinë reale për t'i prishur ose jo provat, me mundësinë reale se sa një individ ka akses t'i shmanget apo ka dëshirë t'i shmanget ose jo drejtësisë. Sepse gjykata në momentin që subjektin e ka përballë, duhet jetë e atill që të krijojë një bindje të brendshme jo vetëm nga letrat që i servir prokuroria, por dhe nga subjekti në vetë parë. Pra një gjyqtar korrekt me bindje të brendshme dhe jo pengi procedurës arrin ta dallojë kur subjekti paraqet një rrezikshmëri të lartë dhe kur jo. Sepse i vetmi etalon macë për ta prolongaritur rrezikshmërinë e një personi është dëshmia e tij e penalitetit. Por gjykata tona dhe te persona që kur më parë më kanë pasur probleme me drejtsinë, shkojnë dhe aplikojnë arrestin me burg. Momenti tjetër që gjykata tona e përdorin shablon në çdo vendim po ta lexosh, është aksesi dhe mundësia për të prishur provat. Ka disa vepra penale që provat janë pothuajse ato çka organi i akuzës ka që në momentin e parë dhe nuk ka asnjë risk për ta prishur provën në të ardhme. E megjithatë, mirë, organi... kjo nuk heq mundësinë që mund dalin prova apo fakte të reja, apo jo se hetimi. Atëre, nëse do dalin prova, prandaj vazhdo. Nëse do dalin prova dhe fakte të reja, ka të bëjë me kompleksitetin e situatës që po hetohet. Unë përflas në tërsinë e saj. Për shembull, unë jam akoma dhe sot skeptik për një masë sigurie siç ishte ajo e arrestit me burg për zotin Maltezi. Është një ngjarje e cila është e shtrirë në 10 apo 12 vite kohë. E në qovë se dikush do donë dhe t'i prishte provat, zoti Maltezi mund t'i kishte prishur 10 apo 12 vjetë shkuara. A thua se zoti Maltezi do i prishte provat pikërisht sot? Por hajde po themi se gjykata e posaçme arsyetoi duke caktuar arrestin e shtëpisë. Por unë nisa diçka tjetër, Juli, që është shqetësuese dhe e tha dhe Anila, që po krijohet precedent. Gjyqtari që cakton masën e sigurimit nuk duhet të tejkalojë kompetencën që i jep ligji. Gjyqtari i masës së sigurimit nuk ka asnjë të drejtë ligjore të detyroj, të sugjeroj, apo në një formë të presionoj prokurorit caktimin e një mase më të rëndë.
ajo është predispozitë e organit akuzës. Në rastin konkret, për ministrin Beqaj, zoti Bani e ka bërë dy herë këtë veprim. Në seancën e parë ka detyruar prokurorin në mas sigurimi që ta merrte të pandehur zoti Beqaj, që proceduralisht nuk e ka këtë të drejtë, dhe në herën e dytë kur prokuroria kërkon detyrim paraqitje, ai thotë që ju duhet kishit kërkuar arrest me burg. Nuk është proceduralisht e lejushme kjo gjë, sepse ne po rrezikojmë që gjykatën e posaçme, po ashtu dhe prokurorinë e posaçme, ti vendosin mbi ligjin. Dhe mua kjo nuk më pëlqen.